ju premtoj se shpejti korona do të del me një program shumë të mirë edhe me dal ajo korona që ka qenë gjithmonë. Si aje bash i qendrës katunta i rrethit. I qendrës katunta. Edhe unë e qashtë e shkova natën e parë shumë mirë, ora 4 e këtheva ora 1. Herën e 3 shkova e këqyra fjetë krejtë edhe e këtheva ta më narën 1. Kur merita për kredetit nuk i qilke e sytë i zbista nusre ta graj dhe në dhe ta se qutin akon krejtë, se këna pas në shafrën. Mama është në të cilë.